Helena kishte kancer. Leuqemia. Ajo kishte shkuar e ardhur nga spitali për më shumë se një vit. Ai humbi flokët, humbi peshë, humbi forcën, por ajo që e dhimbte më shumë ishte të dije se në moshën 9 vjeç mund të mos I kishte mbetur shumë kohë. Atë pasdite, ajo donte vetëm pak ajër. Nëna e shtyu karrocën me rrota deri në fund të rrugës dhe Helena kërkoi të zbriste jashtë. Doja ta ndjeja tokën. Edhe nëse ishte e vështirë, e nxehtë, e ndyrë. Atëherë ajo pa çantën. E zezë, e hedhur pranë një koshi të vjetër plehrash, pas një ndërtese të braktisur. Plastika po dridhej. Dhe nga brenda vinte një zhurmë e lehtë. Mami, prit këtu. Pyeti ajo, paksa pa frymë. Ai u zvarit atje, me vështirësi. Krahët e saj ishin të hollë, por ajo shkoi. Ai u gjunjëzua. Ai u mbështet në çantë. Ishte vap. Dhe pastaj dëgjoj, një rënkim të dobët si britma e dikujt që ende nuk ka mësuar si të jetoj. Ajo e hapi atë. Brenda ishin 3 këlysh të vegjël. Të gjitha të ndyra, njëri me gjak të tharë pranë barkut. Njëri prej tyre nuk mundi as t'i hapte sytë siç duhet. Ata po dridheshin të shtypur pas njëri tjetrit. Sytë e Helenës u zgjeruan. Nuk e besoja. Kush do ta bënte këtë? Të hedhësh kafshë të gjalla në plehra? Ajo e hoqi me kujdes shallin nga koka dhe e mbështolli njërin prej tyre. Pastaj I mori 2 të tjerët me krah. Ajo qëndroi aty, ulur në 2 sheme, me të 3 në prerë. Dhe ai filloi të qante me zë të ulët. Por jo nga trishtimi. Ishte një britmë ndryshe. Ishte sikur edhe ajo të ishte gjetur. Nëna gati pësoi një atak në zemër kur pa vajzën e saj duke u kthyer me këlyshët në krah. Helena. Je I sëmur. Ky është një qen rrugë. Mund të kesh një sëmundje, mund të. Ishin në një çantë, mami. Vetëm. Askush nuk do t'i shpëtonte. Heshtje. Nëna e shikoi në sy të vajzës së saj. Dhe ai I shikoi kafshët e vogla. Njëri prej tyre lëshoi një leje të dobët, sikur të kërkonte të qëndronte. Vetëm sot, në rregull. Nesër do të shohim çfarë do të bëjmë. Por Helena ishte shtrirë tashmë në divan me ta. Më I riu I lëpinte gishtat. 2 të tjerët flinin mbi gjoksin e saj, duke ndjerë zemrat e tyre që rrinin dobët, por ende gjallë. Atë natë, Helena fjeti me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë. Sikur për disa minuta kishte harruar dhimbjen, spitalin, gjilpërat. Dhe kujtova se si është të ndihesh I nevojshëm. Sepse atë pasdite, ajo shpëtoi 3 jetë. Dhe thellë ndoshta e kishin shpëtuar edhe të sajën. Helena u zgjua me 3 këlyshët e vegjël të ulur mbi të. Më I vogli, ai që e quante Bolina, flinte I fshehur në hapësirën midis qafës së saj. Tjetri, duk kfot, gërhiti lehtë mbi bark. Dhe më e madhja, të cilën e quajti Stuhi, ja lëpinte ngadalë hundën, sikur të thoshte zgjohu, vajz, ne jemi ende këtu. Mirëmëngjes, foshnjat e mia, përshpëriti ajo, me një buzëqeshje të vogël e të ngjirur. Kisha humbur shumë gjak gjatë shtrimit tim të fundit në spital. Ndjeva marramendje vetëm kur u ngrita në këmbë. Por ai nuk u ankua. Tani ajo kishte një arsye. I kisha të treja. Edhe nëse nëna e saj nuk donte, ajo e dinte se do të gjente një mënyrë për t'i mbajtur ato. Doktori kishte thënë se trajtimi nuk po funksiononte më. Se ndoshta do të ishte më mirë të ndalej, ta linte në shtëpi, rehat, me familjen e saj. Por askush nuk mendoi t'i thoshte Helenës se kishte mbaruar. Vetëm ajo e dinte. E ndjeva në kockat e mia mënyra se si trupi nuk arrinte të mbante një lugë. Me frymë të shkurtër. Në dhimbjen e fshehur pas syve të nënës. E megjithatë ajo donte të kujdesej për këlyshët. Sikur të kishte ende kohë. Atë pasdite, nëna vendosi një batanie në oborrin e shtëpisë. Ishte dita më e bukur e javës, diell I ngrohtë, qiell I kthjellët. Helena ishte ulur në 2 sheme, me çorape, me një kovë me ujë, shampo për fëmijë dhe një tufë me peshqir të vjetër. Sot është dita e banjës, kafshët e mia të vogla që mbajnë erë. Shpalli ajo, me një gëzim që dukej se nuk kishte vend në trupin e saj të hollë. Ajo I lau të gjitha me kujdes, sikur të lante një foshnjë të vërtetë. Ai e fshiu leckën, e shpëlau, foli butësisht dhe kërkoi falje nëse uji ishte I ftohtë.
Pastaj e mbështolla me një peshqir dhe e vendosa në diell. Fqinjet filluan të shfaqeshin te porta. Një zotëri ofroi të dhuronte ushqim. Një vajzë solli një tenxhere të vogël plastike. Fëmijët në rrugë kërkuan të shihnin këlyshët e qenve. Dhe për herë të parë pas një kohe të gjatë, shtëpia e Helenës nuk dukej si një vend sëmundjesh. Ajo dukej plot jetë. Mendojnë se po kujdesen për ta, tha nëna me zë të ulët me lot në sy. Por ajo për të cilën po kujdeset është ajo. Vonë pas dite, Helena mori një fletore të vjetër dhe filloi të vizatonte. Dora e saj po dridhej pak, por u sigurua ta bënte me kujdes. Ai i vizatoi 3 këlyshët me emra të shkruar poshtë. Pastaj e vizatoi atë shumë të vogël, të shtrirë në mes tyre. Kishte një diell të madh në cep të faqes, ngjyrosur me laps portokalli. Sikur ai diell nuk do të zhdukej kurrë. Ditët kaluan. Helena po përkeqësoi. Kishte ditë kur mezi ngrihesha nga shtrati. Por megjithatë, ajo kërkoi t'i vinte këlyshët me vete. Ata flinin të mbështjellë mbi barkun e saj. Kur ajo pati ethe, të 3 u qetësuan. Sikur ta dinin. Nëna shikoi dhe pyeti veten se si 3 kafshë të vogla të shpëtuara nga plerat mund t'i jepnin kaq shumë paqe një fëmijë të sëmur. Duket sikur ajo mund ta përballojë më shumë kur ata janë pranë. I tha ajo babait të saj një natë. Dhe ishte e vërtetë. Helena buzëqeshi më shumë. I kërkova të bëja plane. Ai tha se do të rritej dhe do të hapte një streh për kafshët. Askush nuk do të hidhe tutje, siç u hodhën ata. Ishte një ëndër e kodë. Por për të ishte gjithçka. Një natë, kur ju ngritën ethet, Helena u shqetësua. Ajo po djersiste, fliste pa lidhje dhe dridhej nga të ftohtit edhe pse ishte e mbuluar deri në qafë. Nëna donte të vraponte për në spital, por Helena i ambante krahun fort. Nëse shkoj unë, a do të jenë përsëri vetëm? Sigurisht që jo, dashuria ime, premtim. Nëna hezitoi. Nuk mund të premtoja asgjë. Nuk e dija çfarë do të ndodhte. Por në atë moment, ai shikoi fytyrën e vajzës së tij, të zbeth, të djersitur, të mavijosur dhe gënjeu me një zë të dridhur. Unë premtoj. Të nesërmen, Helena ishte më mirë. I dobët, por i vetëdijshëm. Ai kërkoi bukë dhe gjalp. Doja të shikoja karikaturat. Doja të vija një hark këlyshëve të qenve. Çfarë do të bësh sot, bi? Thjesht mbaje ato. Vetëm kaq. Dhe qëndroi. E shtrirë me të 3 sipër saj. Me frymëmarrje të rëndë. Por një zemër e lehtë. Sikur e dinte që koha po mbaronte. E megjithatë, mos kini frikë. Në fund të kapitullit, imazhi është ky, një vajzë e hollë dhe tullace, me sytë që i shkëlqenin nga lodhja dhe dashuria, e shtrirë në divan me 3 qenush të mbështjellë rreth saj. Gishtat e saj dridhen ndërsa përkëdhel bolinën. Ajo i mbyll sytë. Merr frymë thellë. Dhe pëshpërit, faleminderit që më gjete. Atë mëngjes, Helena nuk mundi të ngrihej nga shtrati. As për të parë këlyshët e qenve. Nëna hyri në dhomë dhe aroma ishte një përzierje ilaçesh, djerse dhe shamponit për fëmijë që përdori për të larë qenë. Por ajo që më dhemte më shumë ishte heshtja. Helena nuk foli. Shikova vetëm tavanin, sikur po dëgjoja diçka që askush tjetër nuk po e dëgjonte. Nëna i avuri dorën në ballë. Ishte vap. Shumë vap. Bi, apo më dëgjon? Helena puliti sytë nga dalë. Pastaj ai murmëriti, a kanë ngrënë ende? Nëna ndjeu lotët që gati po i iknin. Ai gëlltiti me vështirësi. Po, e dashur. Ata janë mirë. Helena i mbylli sytë përsëri. Në obor, këlyshët e qenushëve ishin të shqetësuar. Ata qanë, gërvishtën derën, ulëritën butësisht. Duket sikur e ndjenin dhimbjen e vajzës për brenda. Bubullima gërryen të qilimin. Këmba e dukshkut rrotulloi në rrath, pa u ndalur. Bolina rrinte aty duke parë qiellin, sikur po priste që diçka të binte që andej. Nëna nuk mundi ta duronte më. Ai shkoi në banjo dhe qau fshehurazi. Ai qau si dikush që mban botën mbi supet e veta. Ai qau nga zemërimi për jetën, për sëmundjen, për kohën e shkurtër.
Ajo qau duke e ditur që vajza e saj ishte ende fëmijë, por po largohej si e rritur, pa u ankuar, pa bërtitur, vetëm me atë vështrim të qetë që më shumë dhemte se sa lehtësonte. Në pasdite, babai mbërriti me një surprizë. Unë solla një dhuratë. Helena hapi njërin sy. Fytyra e tij ishte ende e ënjtur nga ethet. Çfarë? Ai tregoi një kornizë druri me një foto të zhvilluar. Ishte Helena që mbante bolinjën në prerë me një buzëqeshje të shtrembër dhe sy të fundosur. Pas saj mund të shihje 2 këlyshët e tjerë të shtrirë mbi qilim. Vajza në cep e mori këtë dje dhe e shtypi. Mendova se do të pëlqente. Helena e vështroi pikturën për një kohë të gjatë. Pastaj ai tha, duket sikur jam gjallë, apo jo? Babai uli sy. Ai ndjeu tokën të zhdukej. Ai mund të përgjigjej vetëm, ti je. Jo për shumë kohë. Ajo buzëqeshi vogël. Por me të vërtetën. Deri në fund të ditës, ethet kishin rënë pak. Nëna i la këlyshët të hynin në dhomë. Ata u ngjitën në shtrat pa i thirrur fare. Ata qëndruan atje, të përkulur afër njëri tjetrit. Frymëmarrja e vajzës u ngadalsua. Qetësohu. Ajo e shikoi nënën e saj dhe e pyeti butësisht, mami. Nëse nuk zgjohem nesër, nuk do t'i lejosh t'i hedhin përsëri, apo jo? Nëna i mbajti dorën. Kur? Ata janë familje tani. Njësoj si ti Helena mori frymë thellë. Dhe për herë të parë në 3 ditë. Ai fjeti pa dhimbje. Të nesërmen, Helena u zgjua e friksuar. Nën? Mami, ku është Bolina? Nëna vrapoj në dhomë, e çrregull. Kafeja nuk ishte bërë ende. Ja ku është, bi. Ishte te këmbët e shtratit, thjesht ndërroi anë. Helena i shikoi 3 këlyshët. Ata ishin aty, po. Por kishte diçka të çuditshme. Ata ishin të ndryshëm. Më i qetë. Më i vëmendshëm. Sikur të kishin kuptuar diçka që askush nuk e kishte thënë me zë të larë. Vetëtima ja lëpiu dorën vajzës ngadalë. Duk fot vuri hundën në barkun e saj dhe qëndroi aty i palvishëm. Bolina, më e vogla, u mbështet në zemër. Sa po u përkul. Pa shaka. Pa anashkalime. Helena buzëqeshi dobët. Ata e din, nën. E di çfarë, bi? Gjë që është afër. Nëna nuk u përgjigj. Ai thjesht kapi pëlhurën e këmishës dhe kafshoi cepin e gojës për të mbajtur lotët. Përsëri. Doktori erdhi vonë në pasdite. Ai e ekzaminoi, dëgjoi zemrën e vogël dhe të dobët, mati tensionin e gjakut. Pastaj i thiri prindërit e tij në korridor. Ajo po largohet. Mund të jetë nesër. Mund të jetë sonte. Babai qëndronte aty pa i lëvizur sy. Nëna i përqafoi gjoksin, sikur do t'i dilte zemra jashtë. Atë natë, Helena kërkoi një nder. A mund të flejash sot? Jashtë. Në qilim. Me ta. Njësoj si ditën që i gjeta në plehra. Nëna u përpoq ta mohonte, por nuk kishte forcë. Ai shtroi një shtrat pikërisht aty, mbi qilimin e dhomës së ndenjes. Helena u shtri ngadalë, duke marrë frymë thellë sikur ta dinte tashmë se kjo ishte fryma e saj e fundit e paqes. 3 këlyshët u shtrinë rreth saj. Një në secilën anë. Bolina u ngjit në fytyrën e saj. Bishti as nuk lëvizte më. Ata dukeshin si engjëj. I lodhur. Por i vigjilent. Në agim, nëna e saj u ngrit për të parë nëse ajo po merrte frymë ende. Ai u ndal te dera. Ai nuk kishte guximin të zgjohej. Ai vetëm qëndroi aty duke parë. Drita e hënës hyri në përçarjen e dritares. Ai i lau të katër si një portret që askush nuk do ta harroj kur. Helena flinte siç nuk kishte fjetur kur më parë. Qetësohu. Pa dhimbje. Gjoksi ngrihej dhe ulej ngadalë. Më ngadalë se më parë. Ndihej si paqe. Një paqe e trishtueshme, por paqe. Pothuajse në agim diçka ndodhi. Stuhia u ngrit e para. Ai u ngrit në këmbë, veshët i ngritën lart. Pastaj këmba e duçkut. Së fundmi, Bolina. Ata filluan të lehnin. Por nuk ishte një leje normale. Ishte
E shkurtër. Larg. Ciao. Sikur e dinin që diçka kishte ndryshuar atje. Nëna vrapoi. Helena ishte shtrirë. Sytë e mbyllur. Gojën gjysmë të hapur. Por nuk kishte më dhimbje në fytyrën e tij. Vetëm një buzëqeshje. Një buzëqeshje e vogël. Si dikush që pa qiellin dhe u kthye vetëm për të na njoftuar se gjithçka ishte në rregull. Kur lindi dielli, shtëpia ishte e heshtur. Nëna ishte ende e gjunjëzuar në dy sheme, me kokën mbështetur në gjoksin e së bijës. Babai duke qëndruar te dera, sikur të kishte harruar të merrte frym. Helena nuk ishte më aty. Trupi ishte ende i ngrohtë, por shpirti kishte ikur prej kohësh. I mbajtur në krahët e diçkaje të bukur që nuk do ta kuptojmë kurrë. Por qend e kuptuan. Trovoada u shtri përsëri pranë saj, sikur të mos donte ta linte shoqen e saj vetëm. Duk fot u lëriti but. Dhe Bolina nuk lëvizi. Ai e vendosi hundën në fytyrën e saj dhe qëndroi ashtu, i heshtur, sikur të priste ende një përkëdhelje të fundit. Në zgjim, askush nuk mund të fliste. Ishte vetëm qarje dhe heshtje. Helenën e vendosën në një arkivol të bardhë, të zbukuruar me vizatime që ajo vetë i kishte bërë në javët e fundit. Yje të vegjël, putra të vogla, një zemër me emrat e 3 këlyshëve. Dua që të qëndrojnë me mua deri në fund, kishte pyetur ajo. Dhe ata qëndruan. Të 3 ishin aty mbi qilim, të shtrirë rreth arkivolit. Ata nuk lehnin. Ata nuk po luanin. Ata vetëm shikonin. Me besnikërinë e dikujt që nuk do të harroj kurrë. Me dhimbjen e atyre që humbën të vetmin person që besonte tek ata. Kur mbaroi varrimi, babai hapi derën e makinës. Hajdeni, Qenushar. Le të shkojmë në shtëpi. Por asnjëri prej tyre nuk lëvizi. Ata qëndruan aty duke shikuar gropën në tokë ku sapo kishin vendosur vajzën që u kishte shpëtuar jetën. Varmisi u përpoq të ndihmonte. Nëna thiri me zë të ulët. Por asgjë. Pastaj Bolina bëri atë që askush nuk e priste. Gërmuar. Me putrat e dobëta, ai filloi të gërmonte tokën e butë. Ai u lëriti dhe gërmoi. Sikur donte të shkonte me të. Sikur donte ta kthente atë. Ndalo, biri im. Ajo është tashmë me engjëj. Qeni ndaloi. Ai u shtri. Ai e vuri hundën në tokë. Dhe ai qau. Po, qau ai. Me atë tingull që vetëm kafshët din ta nxjerrin kur u thyet zemra. Ditë më vonë, lagja e vuri re. 3 këlyshët vazhdonin të shkonin te varri i saj çdo ditë. Vetëm. Ata mbërritën herët. Ata u shtrin në 2 sheme. Ata qëndruan atje. Or, sikur do të flisnin me të. Ose mbaje atë. Ose prisni që ajo të kthehet. Ato u bën histori. Ata u bën legjenda. Ata janë qenë të Helenës, thanë fëmijët. Engjëjt me 4 këmbë, përshpëritën pleq. Askush nuk u ngatërua me ta. Askush nuk e dërgoi larg. Ata i përkisnin atje. Në kujtim të saj. Në dashurinë e saj. Në premtimin e fundit që vetëm ata e kuptuan. Dhe edhe pa i kuptuar fjalët. Ata e dinin se çfarë ishte dashuria. Dashuri e vërtetë. Ai që fillon në një qese plehrash. Dhe përfundon në një parajsë që vetëm të mirët mund ta arrijnë.